Me ato senet e darsmes, plus ato që a shkojnë për nësni edhe senet, dikon nga 30.000 ishit shkojnë. Jo me i thirë njerëzit me emna, po kemi i thirë hajdi, kusht mëni veç të regoni kusht po veni. Qarë fore me po, të senet komplet? Po, e nësa për shaman? Pra të thishtë, kështu qatë sa ka kushtu e gjithë morën? Ka qef grat me ditë. Por të sa tje, ventonërt, që këtu shpirtit knoqet. Qështu kem? Mirë shumë. Qështu kaloni? Mirë shumë. A kini nëzet? Pak shek po, ka përcejnë të qysh nëjtë ashe. Lezetin pak vera. Po, e mësë më konë në zhegu ta një njëri dhe s'ko lezet me orte. Qështu da. Po. Prej kujtë për në amini? Na jemi të komunës, onë jemi komunës Vushtris, jetojmë në Gjermoni, i këtë shoqën e kam komunës të Lipjanit, po, tash jetojmë dhe këtë kur pojmë një Lipjan, se kemi banimin këtë Lipjan. Pas kënë marë miqët në Lipjan? Unë e Lipjanit jam e komunës Lipjanit, në fshatë Luga Gji. Ti e pas kënë marë Lipjan, burën? Jo, se kënë marë se në Gjermoni e mi shku bashkë. A Gjermoni e, oke, që sa vite e një... Në Gjermoni e mire, ki se në ka afruk në një ka Lipjanit. Po, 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 po. Se veç gradë me shku të burë atë bënë. Jo, jo, qashtë. Një gazet... Shku të burë, po... Në karo ma mirë, këtë kemë Lebanisën ma ofërë për shpia, që shto. Një gazetari zona në të njëni, ajo ka thënë që tash duhet burat me shku të gradë. Jo gradë mardë në familje. Po e nëse jenë qashtë dzoja, pse jo? Veç e nuk e dija, e kanë qatë zotësi si kur burat gradë, ajo. Sepse? Veç e nuk e di. A kishë bo? Po e ka tonë, ju, e në për qytete është e njëjtë gati, se tash edhe nëse martohen trit, dalin në qytet, tash nuk e din të kështë të cili është kuë. E që ne kemë tash një dorësëm, e kemi në dilën, djallin e martohen, po tash nuk po vjena i, ajo gruja më ne e marrë djallin të shpia, po na kemi shku me marrë grunë, a petë? A ju keni me shku? Po atë nusën, a peshe. Thuj zanës, a petë thuj në tra ditat nuk harrohen. Po. A këne e bo dasën të mave? Po, kemi me një 300 krushi, 300 musafir. 300 po, musafir? Po, po. Mërë të parë vjarë, po buke. A po? Ja, i dyta djallë. A i dyta djallë? I dyta dasën. I dyta dasën. Dynuse? Dynuse. A po përten pa durim dasën e djallët? Po, qëshja, pa tjetër. Në të si, kër i martën djallët, kemi djallët dëtë, gotë një mushit njëjtë janë, ka një vjetë 7-8 mu janë ndryshim edhin. Po, edhe tash, edhe dorës më atë gati që është e pikanë, ngonë 2 vjetë në dërmjetë, nuset i kanë... 2 atë shqiptare. Nuset i kanë dhe atë jetë, lindën e atë jenë Gjermoni, po jënë shqiptare, po. Mos i shkonë shqiptare? Po, normal. Jo, ajo sështë mirë, po ta është e kure dënë, s'ka qka bo njëre. Amo ma mirë është me marë shqiptare, që shimë dhe. Që dorësëm që jakë shumë bo. Jo, kërë. Po mbëlqen, ta se do të tojnë, shkojnë dhe vitë 26, tojnë, na s'ka lidhe, elemi martu, ma të kulturën atë jeshit. Nuk është mirë. Traditat i kemi halo? Jo, e traditat jënë të mira, pse ja, kur jënë të mira, me përfil jënë të mira. Kështu, atër një marë gjë përdosëm, sa kene i plan, kështu, e kene që t'lapësim? Po jo, loj, ta është dorës mjako që është trajtë, është se ta muzika, sola, tjera të sene, ta nuk pjathojmë numërin se tjertë, jo, bre, tash, me e për atë farshifrën, nështë ta dikush preket, dikush thët që. Koreksi, nuk është që diqka bo, për shambull, sa prafërsisht për shkojnë? Pa i prafërsisht për të regojnë, tash nëse shkojnë me ato senet e dorsmes, plus ato që shkojnë për nësni edhe senet, dikon nga 30.000 ishit shkojnë. 30.000 ishit? Po, ama vetëm sala me këngëtore me këtu shkojnë, dikon nga 14.000 euro dhe mënë sëmë atë. Kënë këtë këmëtarë falë? Se pas këtë më duke të këmëtarë? E kemi Yli Demajnë edhe atë humoristin Sofijën e kemi asaj dhe atë nonën. Dasë pa pas kamë më kënë zjarë? Po, kemi një këmëtarë shumë të mirë edhe për këmëtarë për djallin të tërë kemi pas. A fërdita dhe mokën edhe ka qenë këmëtarë shumë e mirë, po si hove nuk deshten njëjtën me morë. Atmosferën që shme bëhe, dasme, taman, kështu për bëjë këtë? Ta shke dyta ka me konë me e mirë se jemi mësu pejtë parës. E kemë bëhe. E kam pejtë hatën datëm dhe parë djarë, dikush që se keni thirë, e kanë thonë së në keni thirë, ose ka kërgjiku për diqka. Hatërën pejtë e ka të shqiptarët për? Jo, se më thonë drejten edhe në këtë dorësëm, na kemi pos një farë, jo me i thirë njerëzit me emna, po kemi i thirë hajdi, kusht mëni veç të regoni kusht po veni.
A po tani jo, jam me thirr hajde vet e dytë ose diçka po familjet ose mesat ose këta kemi thon hajde kush doni peç tregon atij gjesmin te ulmin në portavalina ku duhet se çaj është pak më e rëndësishme se jo me thirr mos më pas ku ul. Atje on Gjermani po zakonisht do dorzma të tërëve. E jemi kon ato dorzma, ata ftojnë pa numër, vetëm japin ftesa po kush shkon atje veç kush mëne zënë vend ata tjerë tani duhet mu kthy mbrapa se s'ka vend. E këtë të rama mirë është. Ashtë luks dasma? Normal se dasma o luks. Po, si kësha preferuaj që si ka mërësit, pëse me bo dasmen, më hargjum që këtë hargjime, po shënë qërë që ne kemi qëllu i jashtë, e jëndo, që kemi përnu, diçka kemi kontribuet, tash javlen, që shtash në kurirë, dhe që... Kemer shqiptare. Shqiptaren, edhe familjet e mira dy partë, atëher, edhe së pritër më hargjue, se e di që ki përkonë. A kështë letë me hinë kredi për dasëm, me bëllë duks dasëm? One kësha thonë jo edhe di që ka dhe se që jo kredi, jo marrin bosh dikon, po tash nështë edhe aja ka qefi nëse ka mundësit, edhe aja nështë po jo me te pru. Pak me kështë sa ka takatin, që shtu e një fjallë popullore, e me që takat nështë është ma mirë edhe për të javlinë, jo me i gjithat kreditit dhe masanej tani, është shumë barë e ronë për ato dhe thikë ato pare, dhe si... Te lo kreditin, kreditis lo atë letë, a? Vetëm pak. Vete zojnë? Vjerë, zojnë pak vjerë, se për e dytë po bëka, që farë dhurate do mi bonusës? Ari, diçka. Ari? Një komplet. Një komplet. Po. Këtu ari pak më në karkuna, po? Qarë fore, me po. Të senet komplet. Po, të nësa për shamën? Pra fërësisht, të pështu qatë që? Sa ka kushtu e gjithë morën? Ka po. Qef gratë me ditë. Kime shumë gratë që ndjekin të. Diko 4500 ka kushtu që farë qaforja që ka morën, për qeftë nuse se ka morë. Qeftë nuse. Po. Sigurisht edhe të parës i kime që ashtë. Edhe të parës. Edhe të parës. Po, po, këtu farë sanë shkoj se një që anë hatërëhën. Ta është dy kur të bërën, pak marë të mishë është. Apo jetoni me nusën e parë? Afër jem, se i kema të dy shpia, që të bashkë jem. E ka kujtë ri hala? Po, po. Që është të pëthojnë veqë nuk e di, sa jemi të rihë, do jetë jemë bo. Do jetë jemë bo, për ka një herë, vjetë në numër janë. Jo që është është, do pleqë pëthojnë, pëthojnë menja dhe zemrë së plakën, e tuk e di. Trupi e lë shoka dal. Një kongë, Ismet Pjez, thotë, Robi plakët kur do në vetë? A, po, ka pasë mirë që është është. Edhe, i Robi e ka atë emision e vetë, se plakët kur do vetë një me, që është është, pak njërë që shenin vetën, a? Ti e ngon, a? Faqë njëjtë e kjenë, a vishtash. Ti e mëzë, unë e ngojma shumë. Po. Dhe kalojmë shumë mirë. Këla shenë formula që e kalojmë një mirë, jo, për të rimi kaldu, që dhe më tënë, që duhet një qefës me kalojmë mirë, mas me aprisë. Ajo, ma e para është që është dashnia. Kemë dashnin me zvete, respektojmë një tjetërën edhe shkon gjithë shka mirë. Dhe mos me aprish burë, të fatë. Po, ma mirë që ashtë, a? Ajo vojzë, ose ajo nusë, ose ajo gru që... Ajo po baja gërë, se që ashtë i djenë, a? Se duhet pak ma shumë me pasë gruja respekt për burën. Ja, ja, është... Po, në vitin ma pak që tash po respektuën burat për grave. Unë e thamë po. Po. Ma pak, a? Ma pak. Për para ka pasë... Ka ka në respektin ma i madhë, jenë ka ndosene ma... Tash pak ka ndryshu. Që ka fajet këtë mesë? Po nuk e di, kisha thonë ashtë ta pak edhe këto gratë nusës, po punojnë pe kanë dinarën e vetë, jenë bo pak dhe disume, në ashtë ta po dhëmë dhe që a jenë dikon spedive që ta shorë pak ma tjetër. Vesh mira, petë. Vesh mu s'kam probleme, që ajo është letë kalojnë mirë, si t'ju konë venë në atyne, s'ka lidhje cële. Në tonë ka një mesaj, a kështë mund me në adhonë, për diasporën, për gjithë ndjekësit tonë. Po, diasporës, që ka të me thujem, na i vetë për diasporës, ata, inshallah, më i vinë në Kosovë, edhe ju kësha preferu që me ardhën sa ma shpesh, ne kemi gjithë, si, ja kemi dhe dëtyrë vetit, bile spaku dy herën vjetë me ardhën në Kosovë, një herë vim verës, një herë vim dimrit, po, ka ndohë që jemi ardhën ma shpesh, a ma rallë jo. Ju lumët. E tash edhe i tjera ju shumë sugjeru se sa ma shpesh e vinë. Letë hargjojnë Kosovë, mërë, letë i lomë parë në Kosovë. Ma mi lomë parë të sa tje, vend tonën, që këtu shpirtit knaqet. A keni mesaj të i për tja sporën? Mesaj, sa ma shpesh me arë këto, mi pru fëmit, mi martu me shqiptare, mi martu me shqiptare, qikat,
Edhe që fëmi që shpo dhe të shoqja për fëmi është mirë me orë këtë, se një me tash në kërë tjenë në diasporë ose në ku jetojnë ata, kërë rinë gjithë mund atje flasën zakonisht, ma të i për nërmje vetë i fëmija gjermonisht. Kërë vinë këtë, e shohen që nuk vlinë mund gjermonisht, asa e tjetë se kuptan edhe pësuhën pak ma shumë. Edhe Shqipër se arroj ma, e kanë ma për qefi ma sa nejkë. Unë përshëndezë në fundë. Uroj të kaloni sa më mirë në Kosovë, kënaqemi. Faleminderit shumë. Edhe urime martesë së djalit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit edhe juve. Faleminderit për intervistën dhe inshallah keni edhe ju suksese gjithmonë këtë. Faleminderit. Pushime sa më të këndshme.